Partia Demokratike mori pjesë në qeverinë e stabilitetit, e cila u krijuar në verën e 91-shit dhe ishte menduar të vazhdonte deri në majt të 92-shit kur do të mbaheshin zgjedhjet e parakoshme. Në dhjetor, Partia Demokratike tërheq ministrat e saj dhe kjo krijon përplasjen e parë mes zëvendës kryeministrit dhe ministri i ekonomisë Gramos Pashko me drejtuesit e partisë. Pse kjo? Armand Shkollaku kujtoi që ke bërë një film antagonisti bashkë me Roland Sejkon, kushtuar figurës Gramos Pashkos dhe ke trajtuar edhe këtë në filmin tënd. Është profili Gramos Pashkos, ku sigurisht pjesa e qeverisë stabiliteti është një pjesë e rëndësishme, për shkak sepse Pashko ka pas, po themi, një jetë të shkurtër politike, po themi kështu, që ka pas disa kulme një nga këto është qeveria e stabilitetit. Sigurisht unë do flas shkurt për këtë periudhë. U krijua një qeveri stabiliteti, që ishte një zgjidhje kompromisi mbas rënies së qeverisë Nano, në qershor të 91-shit, nëse zgaboj, që dhatëroi Gjergj Fotosalo, bëj qeveri e stabilitetit. Qeveri e stabilitetit sigurisht nuk ishte një qeveri si këto që ne dëgjojmë sot, pra që ka një buxhet, që ka një plan, që ka dhe borxh, po që ka dhe FMN, që ka dhe Bankën Botërore, që ka dhe kreditor, që nxjerr dhe euro bond. Qindit e parë qeverisë si plani për çfarë? Për qeveri që gjë e parë që siguronte ishte buka e përditshme. Pra që nuk kishin bukë. Ekonomia shqiptare nuk kishte asgjë. Shteti shqiptar nuk mund të kreditohej jashtë për të marrë borxh, nuk ekzistonte. Pra ishte qeveri që nisi një periudhë të vështirë. Çfarë ndodhi? Disa reforma të forta që ndërmori kjo qeveri, fal punës së tjerë dhe merit pa diskutueshme Gramos Pashkos, me njohjet personale, me protagonizmin e tij që shkonte deri në aventurë pak nga pak, arrit 300 vëmendjen, të siguroi ndihmë, ndodhi operacioni Pelikan etj etj. Pra filloi të krijojë një lloj stabiliteti, është fjalë e madhe ndoshta, po normaliteti, një lloj normaliteti ose një lloj paqeje etj etj. Kjo shkonte në kundërshtim me frymën e kohës që ishte në atë kohë që ne do të rrëzojmë komunistët dhe nuk ka bashkëtes me komunistët. Pavarësisht se parulla e famshme ishte të gjithë bashkëvojtës, të gjithë bashkëfajtorë. Partia Demokratike, e cila kishte psuar një humbje në zgjedhjet e 31 marsit 91, nuk mund të shkonte dorë për dorë me Partinë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme që ishin në majt e 92. Kjo është logjikë politike e cila qëndron. Unë në aspektin personal, Sali Berisha e pranon të do të figurë në Gramos Pashkos që në atë kohë... Shiko, Gramos Pashkos e Sali Berisha nuk janë pranuar me njëri tjetrin që kur janë njohur. A, nuk janë pranuar? Bashkë, sigurisht, janë dy tipologjit kundërta. Po flasim për dy njerës totalisht kundër në formim, në sjellje, në atityd, në gjithë shka. Pra njëri është njeriu i disiplinuar që ka një projekt të cilit me vullnet të hekur i shkon deri në fund, tjetër është dikush tjetër që s'ka të parin vullnetin, ka të parin pasionin. Pra janë dy konflikti përhershëm eternel që ka që nga lartësia midis arsyes dhe pasionit. Në këtë kuptim do të thotë që kjo prishje qeverisë nuk qet thjesht pasoi një rivaliteti apo një dueli Berisha-Pashko. Nuk ka të bëjmë e këtë. Berisha shkon e shumë për tej se kaqë. Pra mund të thuet që Sali Berisha në analizën politikë kishtë të drejtë. Gramos Sali Berisha kishtë mundësi të eliminon të edhe pa rëzuar qeverin e stabilitetit. Por krimi i qeveri e stabilitetit me ato, me atë frym bashkjetese që kryoj dhe normaliteti, po temin thojza, mund të shkojnë në një garë ku palët shikojnë se të barabarta dhe pa mëkate. Nga e kaluara, Sali Berisha duhet radikalizimi, që s'mund të jemi në një lloj me xhelatin, ne jemi viktima këta janë xhelati. Ti bëj një pyetje. Dhe profesor Ceka është viktima e parë e kësaj autoviktima. Autoviktima, po se dole vetë për Zot. Me krimin e qeverisë së Zotit Meksi pas zgjedhjeve të 22 marsit 92 ku u shkua pra me këtë lloj fryme që thot Shkullaku, antagonizmi që solli pastaj fitoren e Partisë Demokratike. Historia e jo, se profesori ka qenë sepse un kam jam larguar dhe nuk mund të doli garant për periudhë shumë. Pastaj më riaktivizuar pas me 97-ën, por edhe përpara me Aleancën Demokratike. Pra, dhe në qeveria stabilitetit besoj që ishte një zgjidhje e zgjuar që bëri Partia Demokratike. Nuk ishte një gabim, se kam konsideruar kur. Që sepse bëri përveç ati stabilizimit të përkohshëm që ndodhi, dhe nuk u quaj të më kotë qeveri e stabilitet, po bënd disa reforma, ose nisja disa reformave shumë të rëndësishme. Mos harrojmë ligjin për ligjin që u quajt kushtetus. S'kishte kushtetut, kushtetuta kishte rënë, kushtetuta e famshme 74.
pra ligji kushtetues që u shkruajt gjithë nga Partia Demokratike dhe nga kryesisht autori. 7501-shën e famshëm. Jo, se keni shkruar. Po dhe edhe për atë, edhe atë do të them. Se keni shkruar, po e keni votuar? Jo, jo, do ta them historinë e 7500. Jo, se nuk kemi shumë kohë, vetëm 7500. Pra, me ligjin kushtetues fillon ndërtimi i institucioneve. Dhe ajo është koha kur fillojnë edhe krijon institucionet e para, që kanë dalë, po themi jashtë vëmë. Dhe dyta, s'kishte zgjidhje tjetër, gabimi jonë i madh, du të bësh 7501-shi. Ishte që zgjodhëm variantin më të keqë, ndërsa partë se ne bënim të kundër të në Parti Socialiste. Ata thanë që të bëhet ndarje e tokës, por të jepet në përdorim. Dhe ne, me Pashkon Krye, që ishte... Kishte dhe teori, si shtate, teorite e aventurës, jo për çekun e bardhë, jo për ato investimet e huaja, ngulën këmbë që kjo të bësh në pronësit për hershme. Dhe këtu që ndronë, 7501-shi, po të ishte edhe në përdorim, do ishte një ditë. Përdorim e jep, s'ke drejt me shit, s'ke drejt me fal, s'ke drejt... Profesor, të bëj një pyetje shumë të drejt për drejt. Qeveria që u krijua në basë zgjedhjeve të 22 marsit të 92-shit me në krye Aleksandër Meksin. Juve, patët pa kënaqësi që nuk ishit pjesë e kësaj kishte. Unë jam ikur në dhjetor të 91-shit, nuk jam më aktor nga dhjetori 91-shit deri në nëntor të 92-shit, kur kryu më Aleansën Demokratike. Në këtë kohë jam marrë vetëm arkeologi, isha drejtor institut e arkeologjis, mund të them vetëm për këtë punë, që kemi bërë ne në arkeologi, më shumë së flasë. Atëherë, ka një moment në historinë e Partisë Demokratike ku largohet ata që quen mocionistët, cilët në fakt marrin shkas nga zgjedhjet e Korikut, të cilat për hir të së vërtetës duhet thënë se nuk ishin zgjedhje kaq të kësia për Partinë Demokratike, sepse teorikisht Partia Demokratike i fitoi ato zgjedhje dhe praktikisht mori më shumë se sa Partia Socialiste, por sigurisht rezultati ishte 8 i ngushtë. Lëvizja e mocionistëve solli shkëputjen skizmën e parë. Nuk ka qenë, por Eritani ka qenë viktima e parë. Unë do të thoj, jo nuk ka qenë, unë do të them edhe një herë, këtë jemi të qartë historikisht, sepse është një autodafe, kur e thonë, një lloj vetdjegje. Ajo që bëra unë, po të kisha përvojën e tanishme, ose përvojën që fitova, nuk do të kisha bërë në asnjë mënyrë. Ishte një, nuk po e quaj gaf, por në atë historinë idealizmit tonë ishte emocionale, ishte një hap i gabuar. Ashtu si do thoje që dhe largimi emocionistëve nuk ka qenë shumë, pavarësisht nga gjendja që u krijua në Partinë Demokratike, por asnjëherë deri në atë kohë largimi im i dha një shans kësaj rrymë e cila nuk ekziston më në Partinë Demokratike, ishte ajo bërthama e fortë, irracionale që rrinte tek oborri. Ku ishin punë mirë dhe zhdukesh nga oborri, nuk kam parë asnjë prej tyre në shkurtin e ashpër të vitit 1910, u zhdukën gjitha trimat, por që ishin baza e, po themi, e asaj që quhet ekstremizmi i Partisë Demokratike. Dhe largimi dhe emocionistëve i dha mundësi pastaj të gjithë asaj katastrofe që ndodhi 26 muaj.